Ja, çfarë ndodhi sot në Elbasan? Bojaxhiu në Elbasan ra nga lartësia teksa poluen të muret. Një 45 vjeçar ka ndruar jetë në mënyrë tragjike në qytetin Elbasanit. I ndjeri ka rënë nga lartësia teksa ka qenë duke lyer muret e një ndërtese. 45 vjeçari ka ndruar jetë në spital si pasojë plagëve të rënda. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 11 në lagjen Luigj Gurëkuqi në Elbasan. Policia bën me dije se viktima është shtetas me inicialet MZ, banues në Durrës. Njoftimi policisë, Elbasan, informacion para prag. Rreth orës 11 në lagjen Luigj Gurëkuqi, shtetasi MZ rreth 45 vjeç, banues në Durrës, Bojaxhi, duke lyer muret e një ndërtese, dyshohet se aksidentalisht ka rënë nga lartësia. Si pasoj e dëmtimeve, ky shtetas ka humbur jetën në spital. Grupi hetimor po punon për sqarimin e rrethanave të ngjarjes.